Përshëndetje të nderuar shikues, jemi me këtë edicion të shkurtër lajmësh këtu në TV Globi. Supermarket Konsum me ofertë të re, çmime të reja për të gjitha artikujt. Artikujt të lloj-llojshëm me çmime super të voliçme, të gjitha në një vend në Supermarket Konsum. Persil 10 kg, 869 denar. Persil gel detergjent 159 denar. Domestos 750 ml vetëm 75 denar. Cif 500 ml 75 denar. Feri 750 ml 79 denar. Head & Shoulders 600 ml 269 denar. Ariel 10 kg 1050 denar. Ariel 5 kg 575 denar. Pervol 3 litra 329 denar. Prima Pampers 666 denar. Nutella 750 gram 169 denar. Maggi Soup Pule 18 denar. Divella Spaghetta plus Popcorn 88 denar. Argeta 3 copë 112 denar. Extra Big Vishla 250 gram 23 denar. Polimar Ketchup 1 kg plus 250 ml faljas 99 denar. Në Konsum të gjitha madhrat janë të garantuara, dërsa tani artikujt higjienik si shamponat të ndryshëm, pasta për ende mirëmbajtje i keni me çmime më të lira se gjithkund tjetër. Konsum, konsumon mirë dhe lirë. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka publikuar skicën e parë jo zyrtare të përbërjes së ardhshme të kuvendit. Sipas KSZ, VMRO është fituese në bllokun Maqedonas, ndërsa BDE janë në kampin shqiptar. Sipas të dhënave nga KSZ, nga 99.9% e votave të procesuara, VMRO DPMN ka fituar 61 deputet, LSDM 34 deputet, BDE 19, PDSH 7, RDK 1 dhe GROM 1. Presidenti deritanishëm i Maqedonisë, Gjorgje Ivanov, ka fituar edhe një mandat për kreun e shtetit. Në raundin e dytë ai ka grumbulluar 534.154 vota, ose 55.25%, ndërkaq kundër kandidati i tij nga LSDM ka grumbulluar 398.008 vota, ose 41.17%. Është për të habitur fakti se të dy kandidatët për president kanë grumbulluar më shumë vota se sa partitë e tyre në zgjedhjet parlamentare, një fakt që dëshmon se edhe qytetarët tjerë nga partitë tjera kanë votuar për kandidatët presidenciale. Lideri i BDI-së Ali Ahmeti shpalli fitore historike, një prej më të mëdhave sipas tij në historinë e BDI-së. Sipas rezultateve që shpalli Ahmeti, BDI-a ka fituar 3-1 ndaj PDSH-s me një dallim prej mbi 100.000 votave. BDI-a në këto zgjedhje ka fituar mbi 150.000 vota të përpunuara. Oponenti ynë është 50.000. Ju themi shqiptarve që nga shtabi qendror, komunal dhe lokal, këtë fitore, këtë burra dhe gra që kanë punuar, ja dedikojnë në kombit shqiptar në Maqedoni. Këtë fitore ja dedikojnë në çdo votuesi të BDI-së, deklaroi Ahmeti. Kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi ka thënë që BDI mos të festojë kot se nuk ja pranoi rezultatet. BDI-së i themi mos festoni sepse nuk kemi ndërmend ta pranojmë rezultatin. Ai tha se janë 57.000 vota të marra me dhunë dhe kërcënim, duke numëruar vendvotimet në disa fshatra të shqiptarëve, në të cilat ai konsideron se janë bërë manipulime të votave shqiptare. Thaçi tha se gjasat janë që të fitojën 8-9 deputete, sipas tij të mjaftueshme për të vazhduar bisedimet që të hyjmë në qeveri. Edhe Rilindja Demokratike Kombëtare nuk do t'i pranoj zgjedhjet parlamentare në Maqedoni. Kështu deklaroi lideri i saj Rufi Osmani, i cili thotë se këto zgjedhje kanë kaluar me shumë trysni dhe falsifikim. Osmani theksoi se do të kërkon edhe tek Këshilli i Evropës me qëllim që këto zgjedhje të mos pranohen. Ndryshe Osmani kërkoi edhe qeveri teknike.
Lideri i partisë në pushtet VMRO DPMN, Nikola Gruevski, shpalifitore të dyfish në këto zgjedhje. Ai deklaroi se zgjedhjet kanë kaluar pa ndonjë incident serioz që do të konstatonte procesin zgjedhor. Më vjen keq që për shkak të interesave personale, duke nënçmuar vullnetin e popullit, kryetari dhe udhëheqësit e LSDM-së kanë vendosur të punojnë në kundër Maqedonisë dhe në interes të atyre që nuk ja dojnë të mirën Maqedonisë, deklaroi Gruevski. Shpresoj që do të flenë mirë, do të shohin dallimin dhe do të veprojnë në drejtim të interesit të qytetarëve, shtoi Matej Gruevski. Kërkojmë formimin urgjent të qeverisë teknike që do të mundësoj zbatimin e zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale normale dhe korekte në Maqedoni. Nuk ka nen të ligjit zgjedhor që qeveria nuk e ka shkelur. Të gjitha nen e të ligjit penal që parashikojnë se si duhet të sillemi gjatë zgjedhjeve. Në këto zgjedhje pushtetin e kontrolloi popullin e tij ta lideri LSDM-s Zoran Zaev. Mjetet amerikane të informimit dhe organizata jo qeveritare kanë njoftuar për miratimin nga ana e kuvendit të Kosovës të gjykatës së posaçme për gjykimin e krimeve të luftës. Gjykata do të jetë me bazën në Kosovë, mirëpo shumica e punëve do të bëhen në Holandë, shkruan portal Biligjor Jurist. Duke folur më tej rreth punës së gjykatës, thuhet se ajo do të jetë e ngjashme me operacionet e gjykatës ndërkombëtare për krimet e luftës në ish Jugosllavinë në Hagë. Eurodeputetja Ulrike Lunacek ka deklaruar se nuk duhet që Kosova dhe populli i saj të diskreditohet si një popull i tërë. Kemi nevojë për sqarim të plotë për raportin e Dick Martit. Kështu që kjo çështje të mos sillet si argument për bllokadën e Kosovës për integrimin evropian. Të paktën 21 persona kanë mbetur të vdekur dhe rreth 50 të tjerë janë plagosur si pasojë e një sulmi me mortaje të rebelve në zonat e kontrolluara nga regjimi në Alepo. Lajmi është bërë i ditur nga grupi aktivist me bazën në Britani, Observatori Sirian për të drejtat e njeriut. Alepo është e ndarë mes regjimit dhe rebelëve. Kohët e fundit sulmet janë rritur ndjeshëm. Lideri i Koresë së Veriut, Kim Jong, nxiti ushtrinë të zhvillohet më tej për të siguruar fitoren e saj përkundrejt çdo përballje me Shtetet e Bashkuara, ka bërë të ditur Agjencia e Lajmeve të Vendit të Izoluar ditën e diel, vetëm një ditë pasi presidenti amerikan paralajmëroi Veriun për fuqitë ushtarake të vendit të tij. Moti do të jetë kryesisht me vranësira dhe të reshura të përkohshme të shiut, do të ofrojë erë lehtë mesatare veri lindore, temperatura do të lëviz prej 9 deri 19 gradë Celsius, në Gosivar moti i ngjashëm me temperaturë deri në 18 gradë Celsius. Ishin këto të gjitha informacionet të përgatitura për këtë edicion të shkurtër lajmësh këtu në TV Globi. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.